Sigurimi i shitjes së biletave tek pasagjerët është hapi i parë në betejën e nisur kundër informalitetit. Kështu u shpreh ministri i transporteve Edmond Haxhinasto gjatë një inspektimi në teren pranë stacionit të autobusëve të Tiranës. Ministri tha se paketa e masave kundër informalitetit në sektorin e transportit do të miratohet javën që vjen nga qeveria, e ajo do të rregullojë problematikat si ajo licencimit, biletimit apo edhe ato të tregtisë automjeteve. Është një nga do të thoja veprimet më të rëndësishme në luftën kundër informalitetit në transportin ndër qytetas dhe në transportin në përgjithësi, shërbimin e transportit. Jemi në fazën e përgatitjes dhe të miratimit, do thoja, javën që vjen besoj, të një pakete të plot kundra informalitetit në fushën e transportit. Përveç çështjeve të biletimit janë edhe çështjet e tjera që kanë të bëjnë me licencimin, kanë të bëjnë me realizimin e aktivitetit ekonomik sipas licencave që kanë operatorët, po kështu ka edhe elemente të tjera që kanë të bëjnë me transferimin e pronësisë së mjeteve, që ne besojmë do ta rregullojë këtë treg të rëndësishëm dhe këtë aktivitet të rëndësishëm ekonomik në Shqipëri. Ministri fole gjithashtu për reformën e transportit ndër qytetas që synon një standard shumë më të lartë transporti për qytetarët.